Për kate nga dokumente që thonë një një grua do të rishë në kurqin, të lanë shenat, kjo nuk është për ty. Por unë çdo ditë më pajmë t'i tregoj që kjo punë është edhe për mu, edhe për disa femra tjere që duen të bërë të punë, mes burrave, por jemi të forta se ta burra. Ka vajzat të tjera që ti nje, që e bëjnë të njëtë në punë? Tani për tani shqiptare nuk njëftë atë njërën, por njëftë huja, po, italianë. Ndërsa, tani gjithë familja vece janë pajtuar me faktin që ti e bën këtë punë, po sa është e vështirë në realitet ta bësh një punë të tillë? Po, pa marë parasysh, kjo punë ka shumë vështirësi, se të ti ngel jashta, nuk hajë e gjithë të tjera, të mungojnë shumë kute, do më thëmë, ti banjot, dushin, qëtë këtë jashta. Gjithë mund gjithë këto parkeqet që janë me telekamera, që ka lëvizje, sepse normalisht femër dhe meshkujt po ashtu janë të... Të rezikuar. Po, janë të këshillohet që ti të pëjesh me një ka telekamera dhe ka lëvizje, sepse rezikon edhe të vjedhin nga rkesë të kemë brapa. Që nuk kam frikë, dhe përqenë shumë madje të udhëtoj natën, sepse nuk ka shumë trafik dhe eci më rehatë. Ka vajzat të tjera që ti nje, që e bëjnë të njëtë në punë? Tani për tani shqiptare nuk njëftë atë njërën, por njëftë huja, po, italianë. E ma di i kam përruqe, ma ke dërgoj mesajë më qesë kolege, ka ndodhe sot, ku dojtë sot. Edhe kjo përten shumë krenarës, e sëteri sot nuk përgjitë e kolege, tani kam gjithë disa kolege që janë huja shqiptare, por janë këtë njërën. Gjithsesi e bëjnë të njëjtën punë dhe në një farë forme mund të ndjeni paka shumë, apo të bashkë ndjeni me gjithë ato peripetit që i sjell puna? Po, bëjmë nga jera dhe video këshu që thejmë, jemi mes burrave, por jemi të forta se ta burra. Flasë me kamionin gjatë gjithë të kës, ma dhe nga jera kur mjebë defekte, ju blëras, e thëmë pëse ma bënë këtë posile mirë me ty. Por, normalisht, ka ofse rrinë një jafë largë, ose... 2-3 ditë, normali që ndjetë njëri ju i vetëmurë. Ani, duhet pa tjetër të diskutojme edhe rjetët sociali, ku e thashtë edhe më herët që ti nuk e ke as turpë me krenarin matë madhe, e poston gjithmonë punën që ti bënë, edhe normalisht që merë dhe komente dhe jo vetëm, ka aty komente nga matë ndryshmet që qarkullojnë. Më tregojtë ani pak për këtë pjesë. Ka shumë komente, shumica, në fillim ishin komente jo të bukra, por tani shumica komente janë të bukra. Për kate nga të komente që thunë një një grua, do të rishë në kurqin, të lanë shenat, kjo nuk është për ty. Por unë çdo ditë më pajmë t'i tregoj që kjo punë është edhe për mu, edhe për disa femra tjere që duen të bërë të punë. Jam bërë viral edhe në Italia dhe ku më përshëndesin ku do që shkoj, më bënd të ndjenë vërtet krenare. Nuk e mendoja që të ishe kamioniste, të isha këtu dhe të më njitë shumë njerë.